7 universitete publike të njohura në formimin e mësuesve kanë nisur nga puna nga java e shkuar për trajnimin e arsimtarve në kuadër të programit kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve. Programi filloi me trajnimin e mësuesve nga shkollat në Durrës, Korçë, Elbasan dhe Tropoj dhe do të zgjerohet për të përfshirë më shumë se 4000 mësues nga gjithë Shqipëria deri në fund të këtij viti. Mësuesit e kanë këtë trajnim falas, mësuesit do të marrin kredite për këto trajnime dhe ajo që është kryesorja është bërë një program dhe janë realizuar ose janë hartuar module trajnimi që i vinë në ndihmë mësuesve për të zhvilluar mësimin me metoda interaktive të mësimdhënjes duke përdorur edhe platforma digitale. Programi përmbështetet nga Universiteti i Tiranës, Elbasanit, Durrësit, Korçës, Vlorës, Gjirokastrës dhe Shkodrës, të cilat po ofrojnë trajnime të specializuara në matematikë, shkencë, gjuhë dhe për arsimin fillor. Është trajnim i modulit rreth matematikës, arsyetimit të nxënësve në arsimin fillor, do thosha që janë frytëdhënëse, pasi dihet që në arsimin fillor nxënësi merr bazat elementare dhe fillestare të matematikës. Trajnimet janë frutëdhënëse, sepse edhe ne që kemi kaq vite në punë, përsëri mësojmë me këto metodat e reja. Synimi është trajnimi i mbi 16000 mësuesve në vend, duke i pajisur ata me njohuri të zhvillimit profesional cilësor të orientuar drejt praktikës.